Uh, një nga pytjet kërësore që ndërsta do doja të dojat të shimë bashkë, ka të bëjmë e faktin si uh, e logikoni të gjithë këtë komend që është bërë dhe nga ana opozitës, dhe nga felaj në lidhje me punimet që janë duke u bërë në të ndryshme në këtë periudhë. Të kësa kam pasur një biset me zëtë një gjiknuri, a ju shprej që është një gjë normalis përse ka ndodhë dhe një vit më përpara njësoj në të një të periudhë punime dhe gjithë tjetër. Mendoni që këto janë sulme politike në periudhë fushate dhe takohej, i takon për bashkis që të bëj punime, apo ndoshta në këtë periut fushate mund të kështë e frenuar dhe të avion të një moment të dytë? Së parë më besoj që gjitha bashkit në Republikë e Shqipëris janë të reguar të gujdeshme për të respektuar ato dëtyrimin që nga rkonë kodi zjedhore, atyre dhe gjithë subjekte politikë në kuadrë të fushatë të zjedhore. Tani, unë më ndoj që ne përshkake dhe të konfliktualitetit të lartë politikë me spalve, kemi te kaluar këtë gjone kufizimeve, kemi shkuar në absurditetër në fakt, si pas të që unë gjukoj, sepse pushteti shëndror, ose dhe pushteti lokal, të cilët janë mandatuar për qeverisu për 4 vjetë në teritorinë Republikës Shqipëris dhe një teritorit të veçanta, nuk, nuk mund të ndërpresin punët dhe aktivitetin e tyre të 2 vjetë, për shkak sepse këshu duan palët, të cilat të nuk e di, po kanë arsyt e tyre që nuk përbalën dot me zjesit dhe me rekordet e tyre me zjesit. Se kjo është arsyt e kresore, se unë arsyt tjetër nuk gjejpë, unë ju thashë për kundra zi unë e shotë totalisht absurde, ma di marrë nga disa diskutimin që jam bërë në Komisionin e Reformës Zjodorën ku marrë pjesë, ku kërko që le letemi gjash maj para, uh, nëse e kujtoj unë drejt propozimin, të ndërpritet zdo prokurim publik. Kështu i bie që shtetit funksionoj vetëm njerë në dy vjetë, i gjithë shtetit funksionoj njerë në, në dy vjetë. Në për të rrasë në zhjetë lokale në mundë në të rrasë një, kam Në asë një vënd, po dhe shëtë të, të rajonit, po dhe të bëhes që të funksionoj e njëta logik. Nga ana tjetër, partit politike, si la do qofshin ato, kundështare tonat, apo shfar do lojë tjetër, ato kanë gjithë të drejtën që për asës të sila të gjukojnë, që janë në shkelje të kodit zjedhor, uh -huh. sepse kodi zjedhor është akti kryesori si rri përmban detyrimet që kanë subjektet politike në rastin e garave të tila elektorale, ti drejtojnë komisionit për ankesa dhe sankcionet. Besoj që ne kemi uh, ndërtuar Komisioni Qëndrorë të Zjedhjeve me, me tre nivele në mënyrë të tilë që uh, shqecimet të ndryshme apo aspektet të ndryshme që lidhen me zjedhjet të mund të trajtojnë nëse cilin për e këtyre niveleve kuptohet si, si pas tematikës që, që, që ngrijet në mënyrë që uh, ligjit të funksionohet dhe zë njëra palë të marri përgjishë. Mm -hmm. Por të qështë tani dhe të thuash që u kjo punë kur Uh, bugjeti është diskutuar në fund të vitit, kur bugjeti është qelur në fillim të vitit dhe është bërë aktiv, kur këshidat bashkja kanë miratuar planet e punës për, për gjithë pjesën në vijim të mandatit të gjënjërit për atyre që sot janë në dëtyrën e kryetarve të bashkis, pa kjo më duket komplet diçka që i kunder vjetë për i të të njerëzve, sepse njerëzit jetën e kanë të lidhur me me pritëshmërit e tyre në dalën to e Felaja që tha Zoya Felaja. Është këtë për të ndalën punimet për çdo 2 vite. Shkdo, nuk e di se për çfarë. Se çdo 2 vite ka fushat fushatë, b}^{i}e që çdo 2 vite të ndalen punimet. Çdo 2 vite, 2 vjetë të punojmë dhe 2 vjetë të bëjmë pushim sepse këshu pretendojnë në Shqipëri nga partitë politike në opozitë. Tash me lëshimet që janë bërë veçanërisht në vitin 2017 për hir të arritjes një marrëveshje politike dhe për të mundsuar që palët të hyjnë në zgjedhje, Uh, janë, gjora, janë të ekaluar shumë gjëra, janë të ekaluar shumë gjëra të cilat nuk kanë asë një sens logjik edhe asë një sens edhe ligjor të ke fundit.